Nata e ndërrimit të motmotëve si vjet ka kaluar me incidente më të imta. Në të vërtet është regjistruar një rrahje me çras lëndime kanë marur 3 të rinj, ka të cilët njëri është dërguar në klinikat në Shkup. Fëmija i pari i lindur në Kumanovë është mashkull. Me këtë rast foshnjën si zakonisht e vizitoi kreu i komunës së Kumanovës Zoran Damjanovski dhe drejtori i spitalit Arif Latifi. Me çrast ndan dhurata modeste, lidhur me këtë dhe gjendje në spital natën e vitit të ri, sjellim deklaratën e drejtorit të spitalit Arif Latifi. Në emër të spitalit të Kumanovës, ju uroj bashkëtetarëve ton vitin e ri, ju dëshiroj një vit të mbar, të suksesshëm. Bërëm në spitalin tonë, si pas informatave për prake, nuk ka pas do incident më të madh. Reportet tona, shërbimet tona, kam funksionuar dhe i kemi shërbyer pacientët tonë ashtu si që i meritojnë ata.